Sot du me ju kalcu se qysh përdoren këto tre produkte. Numër 1, që në pytje ju Venis, produkte që cilet jam të i përdoren e te përgjallë. E me këto produkte është diçka serizë shka ja vlen, shka doket në ftyrën tem. E është diçka shka ma kanë propozu edhe tjertë jenë kanë gjithashtu të knaqen me këto produkte. Në këtë skin care, në vetëm 3 produkte, si që me që thash. Numër 1 është në pytje Juvenis Larsi, që i doke të shtoj ko packaging perfect. Juvenis Larsi është në formë shkume dhe nuk ju dik sytë, që është për mu mas shumë të rëndësishme. Shërben me hek shminka dhe hek make-upen, është në pytje nëj make-up i rëndë, mjaftën me lo 2 herë, vetëm një të përdojë për skin care, mundeni vetëm një herë me lo me to. Ashtu Lars i përdoret shumë let, masi është në formë shkume, mjaftën vetëm me qitë në dorë edhe tani me lo ftyrën me ta. Produkti nr. 2 edhe my favorite, edhe qka i përket packaging edhe formës, qka i përket gjitha, do me thonë gjitha. Së më duka që kjo produkt është produkti kryesor i kësaj skin care, është kundra rullave, kundra njullave e nuk ja u len ftyrën me u bo me pushra po akne. Serumi përdoret shumë let edhe e ka një aplikim të për të mirë, një afton vetëm pak me qitë në ftyrë edhe me lypë. Produkti nr. 3 është SPF edhe gjithashtu krema hidrante e Juvenis. E ka jërën të për të mirë që shirën si, nuk jeti, si lemon. Shumë të po më pëlqen që në deri tash një të në temen nuk më përdur asnjëherë SPF përveç këtina. Gjithashtu kjo krem i largon edhe pikat e kaftat dielit. Po përdorimin e njëjt si serumi. Kjo ke skin care rutin e jemja, cilën e përdori vazhdimisht 2 herë në ditë, nëj herë nëse kam pa tjetër, e përdori edhe 3 herë, normalisht kur është në pytje ndo një make-up me hik. Prej si jem të i përdori këto produkte, unë e paloma të lakta, nuk e majnë menë se kur i kom përdori, se sërëzisht të të shka, shka. Ka funkcija dhe në fakt vetëm për qëtë punë edhe jem të i përdori. Produkte Juvenis janë shumë herë në zbritje ku mundeni për shumë me blirë një serum, kretin ose të katërtin e mërë një gratis sultime, du më thonë që të sen edhe të e kina shumë ofër edhe Black Friday, kështu që bye bye.